Më lejoni fillimisht të ju njohë me regjistrimet që ne kemi patur për këtë vit akademik, pra për vitin akademik 2018-19. Nga 2890 kuota që ne kemi deklaruar dhe kemi pritur për këtë vit akademik, kemi plotësuar rreth 80% të tyre dhe presim që deri në përfundim të regjistrimeve të shkojmë drejt plotësimit për 100% të kuotave për ciklin e parë të studimeve për këtë vit akademik. Për sa i përket programeve master, jemi ende në periudhë aplikime, shikojmë një interes shumë të madh nga të diplomuarit në Universitetin e Durrësit dhe jo vetëm. Universiteti është gati këtë vit, në fakt më shumë gati se kur. Kemi një godinë të dytë të re të cilën ne hapim për herë të parë këtë vit akademik. Një godinë e cila është e vetmja në Shqipëri e këtij lloji që përmbush gjitha parametrat europian dhe mirëpresim të gjithë studentët për të filluar mbar një vit të ri akademik në auditorët e Universitetit Aleksandër Mesiu. Sipas ligjit për arsimin e lartë, një program duhet të ketë vite që nuk kërkohet nga student për të marrë një vendim mbylljeje. Pra, këtë vit akademik në Universitetin e Durrësit nuk mbyllet asnjë program.